Horoskopi ditor, data 10 maj 2024. Ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale në këto horoskop ditor. Abononi në kanalin tonë YouTube duke ndjekur të parë zhvillimet astrologjike, por dhe kuriozitetet të tjera. Shenja e parë zodiakale. Dashi, ju gjithmonë jeni bujar me miqtë tuaj dhe do t'jeni shumë të lumtur për të patur marrëdhënie ndërpersonale. Tashmë është koha e duhur për të realizuar dhe nevojat tuaja. Merrni këtë mundësi për të zhytur në një banjo aromatike dhe për të patur një sygjum të gjatë për të relaksuar ndaj çdo stresi. Demi, aktivitetet e grupit ju bëjnë të buzëqeshni me shumë lumturi, do të jetë koha për të rilidhur me njerëzit tuaj të preferuar. Kohët e fundit i keni shpenzuar shqetësimet e karrierës dhe tani do të jenë presionet e punës të cilat do të lehtësohen. Përdorni këtë mundësi për të bërë një festë apo dhe për të shkuar në disa dreka të cilat ja luajtur disa lojra. Binjakët, do të bëni një përparim të jashtëzakonshëm drejt një qëllimi mbretërës, nëse kjo do të thotë anuloni një udhëtim romantik ose udhëtim kënaqësie duhet ta bëni. Mos u habisni nëse do të ofrohet një mundësi për të qenë shumë e mrekullueshme në zyrë. Një kolegë impresionuar do t'ju suportojë. Gaforia. Ju do t'jeni të ngazëlluar për të ardhmen dhe ka një arsye të mirë. Një shans për të studiuar me një ekspert të talentuar do t'ju japi një mundësi të re për jetën. Në vend që të udhëtoni në gjithë rrugë të paparashikueshme do të bëni një ndryshim të merituar. Luani, një marrëdhënie e pasionuar ju jep shumë guxim për të ndjekur një ëndër gjatë gjithë jetës. Me partnerin anën tuaj ju mund të lëvizni malet, mos lejoni që mungesa e mjeteve t'ju ndalojë që është vjellimi i jetës tuaj do të jetë më i përje kreativ. Virgjëresha, koha e shpenzuar me personin të preferuar në këtë botë do të jetë devijimi më i bukur nga përgjegjësia dhe rutina ditore. Merrni këtë mundësi për të shijuar një darkë me shirinë dhe për të dashuruar më shumë veten tuaj. Peshorja, kujdesi ndaj të tjerëve do ju japi më shumë kënaqësi dhe duke i parë buzëqeshjet kur ju ofroni një pjatë të preferuar ose dhuratë të veçantë, ju bën plotësisht të vetëdijshëm për pasurinë e jetës. Akrepi, kur bëni atë që doni, paratë do t'ju pasojnë. Është shumë rëndësishme që të gjeni një prizë kreative dhe krijuese. Neglizhimi i impulsit tuaj për të shkruar, luajtur muzikë dhe pikturuar ju bën të lodhur dhe të shqetësuar. Është shumë mirë të vendosni këto kërkime. Shigjetari, hidhni energjinë dhe krijimin në një shtëpi të rehatshme. Ju jeni një person që i pëlqen të vazhdojë të lëvizë. Duhet të mbushni bateritë tuaja. Kthimi në stres do të jetë çështje terapeutike. Ju mund të qëndroni pak larg me miqtë, por është shumë rëndësishme që t'jeni vetvetja. Bricjapi, bëni një udhëtim të shkurtër për kënaqësinë tuaj. Do të përfitoni disa ndryshime të peizazhit. Do të kaloni një kohë shumë të këndshme dhe të mrekullueshme duke koordinuar dhe me raportet personale por dhe profesionale. Ujori, ju nuk do të nxitoheni në një vendim me një partner romantik ose për të kaluar kohën e personave të cilët ju duhet që të jeni të qetësuar. Mos hezitoni, kërkoni një miku një favor dhe para që kurseni do ju vinë në shërbim të luksit. Peshit. Për ju të dashur peshqtuesi, një afërm do t'ju akuzoj që jeni egoist për të shkuar në një udhtim. Mish mund të jetë xhelos për gatishmërinë tuaj për të ndjekur ëndrat dhe shumë kohë më parë keni mësuar gjërat ju që vërtet sot ata i bëjnë të lumtur.